Nderuar miq, përshëndetje dhe mirëmbrëma nga televizioni në TV-s. Urojmë gjithëve, jo vetëm besimtarve të besimit islam, por të gjithëve vëllezërve dhe motrave, kudo në botë, mund ta themi një muaj të mbar agjërimi dhe sa më shumë lumturi, shëndet dhe begati në këtë muaj i cili sapo ka nisur. Dhe pikërisht në këtë muaj që është muaj i begatis, muaj lumturisë dhe vërtet muaj i shëndetit, ne sot do të trajtojmë ose do të bisedojmë, më saktë do të bëjmë një temë bisede së bashku me ju miq nderuar që na ndiqni nëpërmjet televizionit ose ekranit tuaj televiziv, do të flasim për një temë shumë specifike ose për diçka kyçe. Do thoni ju për çfarë? Bëhet fjalë për agjërimin. Meqenëse si jemi në muajin e shenjtë të Ramazanit dhe shumë njerëz tani po përgatiten për një proces agjërimi, por për të bërë këtë fazë përgatitore, duhen ndërmarë disa hapa përkatës. Do thonë ju, cilat janë këto hapat përkatës? Shumë njerëz janë ose po e presin shumë në mënyrë, mund të themi me entuziazm, që duke qënë se kam pritur më të vërtet rreth 11 muaj për të agjëruar këtë muaj. Duhet të dim që jo të gjithë njerëzit duhet të mbajnë ose janë të aftë për të mbajtur agjërim. Kryesisht të ndalemi pak te persona të cilët kanë morbiditete ose sëmundje kardiovaskulare. Atëherë do të gjoni pak me kujdes cila është ajo kategori ose ajo grup mosh e cila ose të cilës nuk i lejohet që të agjërojnë. Atëherë, grup mosha e parë ose më saktë kategoria e parë ku së cilës nuk i lejohet që të bëjë një agjërim. Pacientët ose njerëzit të cilët kanë dalë nga shtrati apo nga spitali muajin e fundit, të cilët kanë bërë një intervendim ose një operacion kirurgjikal në zemër, kanë bërë një bypass apo kanë vendosur një stent. Kjo kategori nuk lejohet që të mbajë agjërim. Kush është grup mosha tjetër ose kategoria e tjetër? Kategoria tjetër është persona të cilët kanë një insuficiencë kardiake. Çfarë do të thotë insuficienca kardiake? Insuficienca kardiake do të thotë një pamjaftueshmëri e ventrikujve ose e barkusheve të zemrës për të dërguar gjakun sipër drejt aortës. Dhe kjo kategori grup moshe nuk lejohet që të agjërojë. Cila është, mund ta themi, kategoria tjetër e personave të riskuar që nuk u rekomandohet dhe madje patjetër që nuk u lejohet. Atëherë, janë personat të cilët mund të themi që kanë vendosur valvula ose mitrale ose trikuspidale, pra kanë bërë zvendësimin e valvulave biologjike të zemrës me valvula artificiale ose mekanike ose valvula mund të themi kryesisht të kafshëve të ndryshme në rastin ton të derit. Këta persona nuk u lejohet që të bëjë një agjërim. Dhe këtu ka dhe, mund ta themi, persona të cilët janë ushtruar interventeve ose operacioneve ndryshme kirurgjikale. Por kjo kategori, grup moshe, nuk u lejohet, madje edhe diabetikët, të cilët përdorin insulin, sepse duke qenë se trupi është mësuar në një proces kohor, merr insulin, merr karbonhidrat, merr insulin, merr karbonhidrat, ushqeu keq, pra është një cikl i cili nuk ka të ndalur. Dhe këta persona me të vërtet nuk u rekomandohet që të agjërojnë. Por në vetvete, madje mund të themi shumë studime me të vërtet që kanë rezultuar, mund ta themi efikase, për sa i përket përfitimeve, benefiteve të agjërimit, por ju lutem duhet të dini efikasitetin apo mënyrën se si duhet mbajtur ky proces. Le të kalojmë pak te tema e autofagis. Kjo temë ose më sa kjo fjalë, të tema ose fjalë autofagi nuk kupton, mund ta themi në shqip do të thotë ha veten tënde ose kryesisht një proces qelizor i cili ha mbeltjet e tjera qelizore. Në rastin tim un kam foton e një qelize, sepse procesi autofagis që nga kyre benefitet i arza është shumë i rëndësishëm, procesi autofagis në sensin e fjalës që vërtet njeriu djeg pjesën e karbonhidrateve dhe djeg pjesën e proteinave të dëmshme të cilët janë akumuluar në strukturën, mund ta themi në indin adipoz ose në indin dhjamor. Dhe në qoftë se një person
fillon që të djegë ketone. Ketonet mund ta themi ne që kanë më shumë antioksidante dhe stimulojnë shumë receptor të lëkurës ose shumë receptor të shëndetshëm. Është kationi potenciali receptorit ose kationi potenciali receptorit kalimtar ose receptori me elastatinës receptorit kalimtar. Këto janë disa proteina që kanë shumë efektivitet në sistemet e ndryshme fiziologjike. Kalojmë pak tek autofagia, që bëhet në procesin e agjerimit, kur personi është ose ka një proces kohor rreth 12 orë. Pra duhet të dim diçka. Nëse ne ushqehemi, ose nëse ne përdorim ose vaktet tona ushqimore janë rreth 2 ose 3 herë në vakt, ne nuk i japim kohë mëlçisë që të zbrasë gjithë depot e saj të glikogjenit. Kush është glikogjen? Glikogjen është depoja e glukozës, ku fillimisht kjo glukoza është sheqer. Dhe pasi është zbërthyer nga pjesa e regionit ose e sistemeve të ndryshme gastrointestinale, ajo ka shkuar më pas nëpërmjet sistemit venoz portal në mëlçi ose në hepar, ku aty është depozituar si glikozë. Por nëse nuk kaloi 24 orë, këto depot e glukozës ose të sheqerit të mëlçi nuk treten ose nuk bien. Duhet që të kaloj 24 orë që këto depo të reduktojnë dhe më pas trupi të përdori ketonet. Ketonet mund ta themi jam një burim energjie ku kanë një përmbajtje më të lartë antioksidantësh dhe kanë një përmbajtje më të lartë të oksigjenit, saqë dhe energjia e cila do të përdoret nga pjesa indeve të ndryshme madje do të përthithet ose do të riabsorbohet dhe strukturat e dëmshme indore ose qelizore që ndodhen në organet të ndryshme marrin foton tonë përkasi. I gjithë procesi nis nga kjo qelizë. Vërtet në pamje të parë mund ta themi është një strukturë shumë e vogël, por autofagia do të thotë procesi i cili ha vetveten e tij. Në qendër qelizës ne kemi nukleusin ose bërthamën. Këtu bëhet i gjithë ose nisin të gjitha funksionet qelizore. Pra këtu janë organelet e qelizës, pra nuk është se ne do të bëjmë anatomi ose fiziologji, por do të tregojmë procesin e autofagisë që lidhet me agjerimin dhe me agjerimin e duhur. Shumë njerëz, miqtë dashur, agjerojnë sipas kokës tyre, duke mos sepse ka dhe diçka që agjerojnë rreth 12 orë ose 16 orë dhe më pas në fund të këtij ose të kësaj kohë zgjatje aty përdorin karbonhidrate, përdorin mish të skuqur, përdorin pilaf, përdorin makarona, saqë krijohet një indeks aq i lartë i glicemisë saqë ulet direkt poshtë. Dhe në këtë region dëmtohet shumë kryesisht një zonë e vogël në tru, e cila quhet, e cila emërtohet me emrin nukleus hypothalamicus anterioris tractus supraoptic. Kjo do të thot me fjalë më të shkurtra, pjesa e sistemit ton, mu të thimi ne, të ngopjes, ose pjesa e sistemit ton dhe të balancës hidrike për të kontroluar ujin dhe për të kontroluar, mu të thimi ne, sistemin e ngopjes. Dhe në qoftë se ka një indeks të lartë, të ulur të glicemisë ose të sheqerit në gjak, personi pas 12 orësh, ose pas 16 orësh, nëse në vaktin e ti ushqimor konsumon ushqime të tmerrshme, gjërat skuqura, karbonhidrate, te karbonhidrate që ndron çështja jon, te buka, te orizi, te ëmbëlsira, te mishi kuq, te mishi bardh, çështja jon që ndron te produktet e qumshtit, të cilët kanë përmbajnë laktozë shumë të lartë ose nivele shumë të larta, ose janë produktet e ëmbëlsirave të gatuara në kushte shtëpiake, produktet e bulmetit dhe ëmbëlsirat e ndryshme të cilat jo vetëm që përmbajnë karbonhidrate, por nëse ne mendojmë pak, karbonhidrat, pra sheqer, insulin, sheqer, insulin, sheqer, insulin. Atëherë, çfarë do të ndodhë me pankreasin ton? Një qofë se ne i bëjmë një pyetje vetes ton. Sheqer, insulin, një person i cili është 120 kg. Bën një proces agjerimi rreth 12 ose 16 orë. Dhe në këtë proces, ta agjerimit, a i vendos vetes ti, mund të themi ne, një synim ose një qëllim. Dhe pas 12 orësh, ose pas 16 orësh, kur ka filluar procesi autofagis, a i fillon që t'haj çdo gjë, duke nisur që nga makaronat, që nga orizi, që nga kofsha e pulës, që nga i vaj që e luen me kafshat. Atër, për qëfar vleu agjerimi? Pra zgjë. Pra, këtu mbyllet dhe procesi i një, nuk është agjerim, por është talje me trupin tëndë.
sepse duhet të dim diçka. Prodhimi i somatotropinës. Somatotropina mendohej që më përpara ishte një hormon që prodhoi nga trakti përparmi i hipofizës, nga adenohipofiza. Por sot, kryesisht somatotropina prodhohet në traktin gastrointestinal ose në qelizat enterokromafine të duodenit. Çfarë është somatotropina? Somatotropina është hormoni gastroenterik i rinis. Pra, është një hormon i cili konstaton ose nxit sintezën proteinike dhe përbëhet nga 191 aminoacide. Somatotropina ka një efekt ose më sakt rigjeneron proceset qelizore. Dhe pikërisht funksioni më i rëndësishëm i somatotropinës është që të nxisë prodhimin e ATP-s qelizore. Në rastin tim këtu shikoni mitokondrit. Mitokondrit janë asambli respiracionit të qelizës, duke qenë se ato zbërthejnë glukozën, e cila ka një formulë biokimike C6H12CO6 dhe e konverton glukozën nëpërmjet proceseve duke nisur që nga zbërthimi i sheqerit në acid pyruvik, në acid oksalacetik, në acid citrik dhe duke përfunduar në fund me pjesën e ATP-s. ATP-ja është adenozin trifosfataza, e cila është energia që përdoret ose del jashtë që ka të bëj ose më sakt regulon apo administron funksionet tjera qelizore ose qëndron brenda duke konstatuar me riparimin e funksioneve tjera qelizës. Pra këtu bëni fjalë ose po përflisnim për mitokondrin. Në fakt, mitokondria aty është një bakteri i cili mund ta konsiderojmë ose mund ta mendojmë si një asambl ose që një uzin që në të vërtet konsiderohet si një, mund ta themi, dhe si një presidencë e qelizës. Dhe vetë, roli më kryesor i mitokondrisë është burimi energjisë. Por nëse trupi agjeron, ajo nuk përdor më glukozën, sepse depot e glukozës nga pjesa e mërqisë janë reduktuar. Në këtë rast, ajo tani përdor ketonet. Ketonet, duke qenë se kanë më shumë antioksidantë, nga zbërthimi që bëhet, atëherë këtu hynë në punë dhe lizozomet. Lizozomet, kryesisht në shqip do të thonë disa qeskëza tretëse. Lizis do të thotë tretës, ndërsa mund ta themi zomos ose do të thonë disa qeskëza ose fshikëza tretëse. Këto lizozomet, të cilat mund të projektohen në regjione të ndryshme në periferi të qelizës. Këtu jemi në nukleus, në përthamën kryesore të qelizës. Këtu jemi në retikulumin endoplazmatik kokrizor ose në asamblin më kryesor të ndërtimit të proteinës ose kur është procesi translacionit, kur vargjet e caktuara të nukleotideve pajisen me disa aminoacide nga RNA-ja transportuese. Më pas, në këtë mitokondri këtu, që nuk përdor më glukozë, por përdor ketone, lipide ose fosfolipide, pra jo sheqer, ajo fillon që të ketë një frymarrje më të shpejt, ose fillon që të përshpejtoj proceset e saj, dhe energjia e cila del është më produktive dhe është më e shëndetshme. Dhe për këtë ne do të ndjekim një serë, të lutem, ku do të ndjekim pak benefitet e agjerimit. Benefitet jashtëzakonshme të agjerimit dhe funksioni qelizor. Në Japoni, shkencëtari Yoshinori Osumi u nderua me çmimin Nobel në mjekësi në vitin 2016 për zbulimet e tij në lidhje me mekanizmat e autofagjisë. Por çfarë është autofagjia dhe pse është kaq e rëndësishme për trupin, shëndetin dhe sistemin ton imunitar? Sipas ulumtimit të Osumit që përfshin gati 25 vjet, kur trupi ynë është i uritur për më shumë se një periudhë të caktuar kohe, më shumë se 12 deri në 14 orë, inflamacioni që fillon në qelizat kurre dhe zhduket me shpejtësi. Këtu përfshihen qelizat kancerogjene, të cilat quhen murtaja e kohës sonë. Kur jemi të uritur, qelizat rinovohen me shpejtësi, efektet e plakjes vonohen, madje edhe jetëgjatësia jonë zgjatet. Këtu ndikojnë dhe funksionet tona fiziologjike. Pas kësaj vepre nobeliste të shkencëtarit japonez Osumi, agjërimi ose agjërimi me ndërprerje është bërë shumë i popullarizuar në mesin e atyre që vlerësojnë jetesën e shëndetshme. Shumë mjek, dietolog dhe trajner fitnessi rekomandojnë tani agjërimin me ndërprerje, shpesh të shkurtuar si IF, ose agjërime më të gjata me ujë në vend që të thonë pacientëve ose klientëve të tyre të hanë pak dhe shpesh. Kur jemi të uritur, sistemi imunitar drejton të gjithë energjitë e tij drejt pastrimit të trupit. Agjërimi me ndërprerje nxit rigjenerimin e qelizave të dëmtuara në trup. Mekanizmi pastrues dhe rinovues i qelizës quhet në thelb autofagji. Autofagjia dhe agjërimi me ndërprerje bazohen në fakt në një rregull shumë të thjeshtë. Pavarësisht nëse ham apo jo, rinovimi i qelizave ndodh në trupin ton.
Megjithatë, autofagjia përshpejtohet kur vdesim nga uria dhe nëse kemi një sëmundje, ajo shërohet shpejt. Shkurt, agjërimi ose agjërimi me ndërprerje është zbatimi më i rëndësishëm dhe themelor i këtij procesi shërimi. Në një studim shkencor, u vure se njerëzit që agjëronin për 14 orë gjatë ditës u mbën peshë duke djegur ndyrën dhe përmirësonin sheqerin në gjak. Shumë mjek dhe dietolog deklarojnë se njerëzit e përjetojnë më lehtë agjërimin ose agjërimin me ndërprerje kur preferojnë ushqime me pak karbohidrate ose me shumë proteina. Edhe pse agjërimi me ndërprerje ka qenë shumë i popularizuar vitet e fundit, kjo praktik nuk është e re. Kulturat fetare kanë praktikuar këtë për shekuj. Ndërsa të dhënat e sakta janë të vështira për t'u arritur, është e vërtet që shoqëritë e gjuetarëve dhe grumbulluesve dhe ato që jetojnë në të ashtu quajtura zonat blu, rajone unike me njerëzit më të shëndetshëm, më të lumtur dhe më jetëgjatë në botë, hanin një ose dy herë në ditë. Gjithashtu nuk ka sneks mbi ushqyerje midis vakteve. Duke marrë parasysh bollokun e sëmundjeve në botën e sotme, mund të jetë më e saktë që njerëzit modern që jetojnë në qytete të kalojnë në këtë metodë të ushqyerjes. Pra, ishim duke ndjekur pak inserësin ku fliste për benefitet ose përfitimit e agjërimit. Dhe u lutem shumë ish nderuar. Agjërimin ose këtë proces nuk duhen ta bëjnë dot ata persona që kanë një proces ose një regjim ushqimor të tmerrshëm. Nuk mund të bëhet agjërimi duke pritur një shkop magjik, sepse unë do agjëroj dhe më pas do kurojmë nga shumë sëmundja. Absolutisht nuk ekziston një gjë e tillë. Agjërimi në këtë rast nuk është një formë kurimi, por është një formë shkatrimi proceseve metabolike. Autofagia që lidhet me agjërimin nuk është se nuk ekziston qelizën tonë, apo apoptaza, e cila është vdekja e programuar e qelizës. Në qeliz mund të themi janë disa peroksizome ose janë disa organele shumë të vogla të cilet janë brënda citoplazmës. Duhet të specifikojmë dhe diçka. Në qeliz, ky ishe i gjithë qeliza dhe këtu bën të gjitha proceset tona jetike në qoftë se unë jam duke folur me jove, kjo djek gjithmon ose prodhon gjithmon ATP, adenozin trifosfataz, do me thënë adenina e cila përbët nga tre lidhje ose tre lidhjet e fosfatit. Ndërkohë që unë jam duke folur, nëse në rastin e një personi që ha shumë kesh, ka një regjim ushqimor mund të themi ne shumë të frikshëm, konsumon pak rritër, konsumon shpesh por pak, dhe që kjo metod është e gabuar dhe është një metod e cila dëmton shumë tretin intestinale. Dhe a dini se këtë dëmton shumë, më së shumë ti dëmton pankreasin. Nga pankreasi, dhe duhet të dim që pankreasi është një organ i cili nuk ka kapsulë. Nuk ka një indë, mund të thini, fibro adipoz. Nuk ekziston ky indë në pankreas. Dhe pankreasi mërzitet aq shumë në këtë indeks të ulë, ose më saktë në këtë indeks luhatës të insulinës. Personi ushqet, sërish ushqet, karbonhidrat, glicemi, ose karbonhidrat, insulinë e lartë. Kjo gjë duhet mbyllet, sepse pankreasi vjen një kohë i thot personit përkatës që të lutem, tani unë dua të pushoj. Nëse unë nuk pushoj, atëherë unë këtë do ta manifestoj me një rritje të glukozës në gjak. Në këtë rast çfarë bën pankreasi? Ose do dëmtoj sistemin e tretjes, ose do ta ngrej aq shumë nivelin e sheqerit në gjak, saqë ato receptorë të insulinës, të cilët janë të projektuara në përqeliza të ndryshme, në shtresën fosfolipidike, nuk do ta marrin më glukozën dhe glukoza do të shkojë nëpër struktura të ndryshme arteriale. Dhe mbas personi do ketë ose HTA, hipertension arterial, pra presion të lartë i gjakut, ose një hipertrofi kardiake, një trashje të murit të zemrës, ose një diabet mellitus, dhe insuficiencë, deri në insuficiencë renale, ose pa mjaftueshmëri të funksionit të veshkave, vetëm nga keq ushqyerja gabim. Dhe e thash edhe më parë, ju lutem miq të nderuar, ndërkohë që muaji Ramazanit ka ardhur, mos bëni gabime të tilla të tipit që unë do gjej kurim, ose unë do shërohem duke agjëruar një muaj. Ndërkohë që 11 muajt e tjerë kanë qënë në një regjim ushqimor skandaloz. Këtu të lutem, duhet i thoni trupit tuaj, ose duhet të tregoni respekt për trupin tuaj. Pra, organeli më i rëndësishëm, i cili konstaton në djegjen, ose në prodhimin ATP-s është mitokondria. Më pas, sepse këtu janë disa funksione ndryshme të qelizës. Si fillim proteina kalon në pjesën e retikulumit endoplazmatiko-krizor, ku këtu pjesa e qelizës mund të themi vendoset nukleotide të caktuara dhe formohet një polinukleotid ose një varg proteinik, a ende nuk është varg proteinik, por është varg nukleotid. Këto nukleotidet janë kodonet veçanta AAA,
CCC, GGG. Dhe këto formon një protein për kace. Duke galuar më pas në kompleksin e Golgjit. Kompleksi Golgjit ose aparati Golgjit është një osh organeli, mund të thimin e pas rendës, pas retikulumit endoplazmatik që i paketon proteinat. Pra i vendos në pakun e duhur dhe i pajis me një shtres glikolitike. Ndërkohë që shtresa glikolitike, pra e vesh molekulën, ato pjesë të sipërme të molekulës, i pajis me një cip mbështjellëse. Kjo është shtres fosfolipidike ose glikolipidike. Dhe këtu bën shumë procese të ndryshme, pra në aparatin e Golgjit, ose është procesi përfundimtar i seleksionimit. Këtu shtohen lidhjet e fosfatit. Shtohen lidhjet mund ta themi ne të mineraleve të ndryshme. Shtohen lidhjet kryesisht të magnezjumit, të kaliumit, të kalcimit. Proteinat përkatëse mund ta themi ne pësojnë ndryshime ose modifikime të ndryshme në strukturën e tyre biokimike. Më pas, pas retikulumit, pas këtyre vezikulave, janë vezikula përkatëse këto, shkojnë në aparatin e Golgjit dhe më pas ose do të nxjerren jashtë qelizës ose do të përdoren brenda qelizës. Këto janë në formë ne proteinave ose në formë ne fosfolipideve ose në formë glikolipideve, gjithmonë në ndihmë të sistemit fiziologjike. Por nëse ky qeliz ose kjo qeliz është e dëmtuar, atëherë dhe kjo energji do të përdoret ose do të jetë e ndotur. Çfarë konstatojmë nga kjo fjalë ne? Pa, në vitin 2016, kryesisht një personazh, një biolog, i cili Yoshinori Osumi quhet, personi përkatës, Yoshinori Osumi mori çmimin Nobel për sa i përket procesit të autofagis. Dhe me të vërtet procesi autofagis, ku unë do ta përmend, pra Yoshinori Osumi, në vitin 2016 mori çmimin Nobel për sa i përket procesit të autofagis. Pra, pa që qeliza, pas 4 orësh, duke qenë se trupi kalon në një proces rindërtimi të funksionit qelizor, prodhon një hormon shumë të rëndësishëm, i cili quhet hormoni somatotropinës, një protein ku fillimisht prodhohet dhe nga trakti përpara hipofizës, por dhe nga trakti gastrointestinal. Ajo konstatonte ose rriste proceset intracelulare dhe pa që me anë të autofagis, qeliza hante veten e saj, ose hante mbetjet qelizore, ose radikalet e lira. I kemi gjuar shumë shpesh radikalet e lira, të cilat janë mund të themi mbetje që ngelen nga funksionet e ndryshme të qelizës, ose të endositozës, pra një proces i cili futet brënda në organelet qelizore, ose jashtë qelizës, eksocitozës. Dhe këtu, çfar pa Yoshinori Osumi? Yoshinori Osumit i than disi të çmendur. I than si një person që çfarë po bën. Ti po i lë personat pa ngrën. Dhe këtë gjë e vërtetoi me anë të studimeve të ndryshme shkencore, ku pase me të vërtet procesi autofagis ose autofagozolomis, ose e cila ka të bëjë me procesin e ngrënjes së vetes së vet qelizës, pa që qeliza kishte më shumë oksigjen dhe ishte më pastër. Në këtë kohë nuk përdoren karbonhidrate, sepse kalon një proces kohor 12 deri në 16 orë, pa që prodhoi fillimisht hormoni somatotropinës, pa që ndalohej hormoni somatostatinës, pra somatostatina është antagonisti somatotropinës, një hormon i cili mund ta themi frenon të dyja, dhe insulinën dhe glukagonin. Pra frenon shumë procese metabolike qelizore, duke përfshirë dhe funksionet e tiroides, duke qenë se i ndalon ose i stopon. Pra të katërën e famshme, që quhet hormoni tetrajodtironinës, ose hormoni mbajtës, ose jod mbajtës, i gjendrave tiroide. Ky person u titullua me çmimin Nobel. Do të kalojmë pak te një person, mund të themi te një foto tjetër, pra Yoshinori Osumi, u shpërblye me çmimin Nobel, vetëm për agjërimin ose për benefitet e vërteta të agjërimit. Atëherë, duhet të dim diçka që zora jone hollë, kalojmë pak tek trakti gastrointestinal, te pjesa e përthifjes dhe zbërthimit të lëndëve ushqimore. Duhet të dim diçka që agjërimi është aq produktiv dhe ndihmon aq shumë sistemin tretës ose ato qeliza të cilat zbërthejnë lëndët ushqimore. Këtu sipër janë disa qeliza të cilat quhen vilet ose mikrovilet. Këto të cilat janë si qime quhen vilet. Vilet kanë si funksion kryesor zbërthimin e lëndëve ushqimore, duke i dërguar më pas në pjesën e epitelit apikal,
Ndërsa këtu brenda është janë organele qelizore, siç mund të jenë mitokondrit, aparati Golgi, retikulumi endoplazmatik etj. Dhe duke qenë se bëhet zbërthimi i lëndëve ushqimore, atëherë ushqimi kalon qarkullimin e gjakut dhe mpas shkon në organin përkatës. Por nëse ne përdorim ushqime të cilat janë qarëse ose kanë një veti dëmtuese nëpër laminat, mund ta themi ne, laterale ose nëpër membranat laterale, këto bëhen më të gjera dhe pastaj ushqimi kalon këtu duke i zjeruar muret ose mund ta themi epitelin e duodenit dhe mpas e bën këtë zonë këtu gati jo funksionale ose e nxjerr nga funksioni i saj. Këto këtu konstatohen si truri tret i njeriut, sepse kanë funksionin më të rëndësishëm të zbërthimit, madje këtu prodhohet dhe serotonina. Serotonina ose ndryshe hidroksitriptamina, e cila është hormoni lumturisë, dhe hormoni lumturisë 99% e tij prodhohet në pjesën e qelizave enterokromafine të zorës së hollë, pra i cila është një pararendse e hidroksitriptaminës, ku dërgohet me anë të traktit ose me anë të bërthamës dorsale të nervit vagus drejt trurit, madje dhe GABA provohet nga probiotikët e Lactobacillus acidophilus duke dërguar në pjesën e trurit me anë të nervit vagus. Dhe kryesisht siç e shikonim, pra këtu kemi aminoacidet përkatëse, vitaminat dhe glikozën. Duke qenë se këto mund ta themi pjesët e membranave laterale çahen ose bëhen, mund ta themi ne, më të buta ose më të ashpra, atëherë pjesa e ushqimore kalon këtu dhe nuk zbërthehet. Dhe madje në strukturën e poshtme ku ndodhet stratumi intima ose pjesa ku ndodhet regjioni endovaskular ose endo limfatiko-kapilar, këtu pastaj lëndët ushqimore kalojnë të ndotura në gjak dhe duke dëmtuar pjesën e funksionit ndryshme. Atëherë kemi mikrovilet. Dhe këtu kryesisht kemi stratumin epitelial apikal, ku bëhet, pra këtu kemi tenuen intestinale, ose kemi regionin e brëndshëm të zorës së hollë, ku bëhet gjithë procesi tretjes dhe gjithë procesi ripërthithjes. Sërish, në foton time përkatëse, është, ose më saktë janë ato vilet dhe mikrovilet. Dhe më poshtë këtu është lamina, mund ta themi ne, lamina membrana inferiore. Pas zbërthimit dhe pas procesit të tretjes ushqimore, të gjitha aminoacidet, proteinat dhe këtu kryesisht funksionon një enzim shumë e rëndësishme, e cila kryesisht ka një emër specifik. Këto enzimat janë enzimat trece dhe është enzima e prokarboksipeptidaza. Prokarboksipeptidaza është një enzim e cila ka një efekt aq shumë të lartë në tretjen intestinale, saq i tret gjitha lëndët ose proteinat duke i dërguar në qarkullimin e gjakut. Meqense jemi duke folur për procesin e autofagisë ose të agjerimit, ndjekim të pak, ju lutem, pjesën e dytë të insertit, ku do të flitet me aspektin ose nga këndvështrimi shkencor i përfitimit të agjerimit në trupin tonë. Cili është shpjegimi shkencor për procesin e shërimit të trupit të agjerimit, apo agjerimit me ndërprerje? Mjek të mëdhenj si Hipokrati dhe Ibn Sina, të cilët ndikuan thellë në botën mjekësore, thonë në mësimet e tyre të lashta se agjerimi për një periudhë të caktuar kohore ka efekte pozitive në shëndetin e njeriut. Duket si Hipokrati përmendi një agjerim shërues treditor në mësimet e tij, por ka edhe nga ata që e mbajnë më gjatë. Për shembull, Ibn Sina rekomandon agjerim për më shumë se një javë për të hequr qafe disa sëmundje të rënda. Edhe pse kjo metodë u harrua në shekullin e 20 me mjekime moderne, këto agjerime të gjata u bën sërish të njohur në fillimet të viteve 2000 dhe efektet e tyre pozitive në shëndet janë ende duke u hulumtuar. Duke qenë se teknologjia mjekësore nuk ishte shumë e zhvilluar në kohën e Hipokratit apo Avnicenës, shpjegimi shkencor apo tekniki i dobive të agjerimit u bën në terma shumë të përgjithshëm. Një nga metodat më të zakonshme që përdoret në agjerimin me ndërprerje është modeli 16-8. Preferoj gjithashtu modelet një vak në ditë. Nëse dëshironi të bëni me ndërprerje duke agjeruar, do të jetë shumë më shëndetshme të filloni me një model që keni zgjedhur për veten tuaj dhe të bëni këtë model të qëndrueshëm. Këtu patjetër që ka përjetime dhe nuk mund ta bëjnë të gjithë njerëzit. Përveç kësaj, periudhat e gjata të urisë aktivizojnë mekanizmin autofagjisë, duke krijuar një mjedis për qeliza të dëmtuara në trup dhe duke hequr toksinat nga trupi. Mjeku dhe biologu ukrainas Aydin Sali
flet për mënyrën se si agjerimi me ndërprerje dhe agjerimi i ujit shërojnë trupin në librin e tij, Mjekësia e vërtet, botuar në vitin 2007, meqense asnjë ushqim i jashtëm nuk hyn në trup gjatë agjerimit, sistemi imunitar nuk merret me tretjen, sepse 30-40% e energjisë së trupit përdoret për të prodhuar enzima dhe acidet e nevojshme për tretje. Kur jemi të uritur, sistemi imunitar drejton të gjithë energjinë e tij për të pastruar trupin. Trupi i uritur pastron shpejt mëlçinë dhe zorrët me feqe, mushkëritë me kollite dhe frymarrje, trurin me të shtitje, veshkat me urinë dhe gjakun me djersë. Gjatë punës së rënd harxhohet pa diskutime dhe energjia. Për furnizimin e kësaj energjie, përdoren rezervat e glikogjenit dhe yndyrës në trup. Gjatë agjerimit trupi pastron mbetjet metabolike dhe yndyrnat. Teknikisht, agjerimi ndjek dhëmin e depozituar, shkrimpeshën e tepërt dhe largon papastërtinë nga trupi. Kur ushqimi hahet çdo ditë, trupi nuk mund të pastrohet nga meturina që depoziton dhe trupi ruan më shumë acid metabolik për shkak të ushqimit të ngrënë. Shumë njerëz që jetojnë në qytete nuk mund të shpëtojnë nga patogjen që shkaktojnë inflamacion në trup. Ajri ndotur, ujë me klor, ushqime shtesë, pije dhe plastika që depërtojnë në ushqime të ngurta, stresi ekstrem, kimikate në vaksina dhe metale të rënda në ushqim, përfshirë këtu pesticidet, janë ndër faktorët që i sëmurin më shumë njerëzit. Pra, tani ndoqim insertin, duke qënë se po fliste rreth benefiteve shkencore të agjerimit. Por, me qënë se jemi duke folur në këtë çështje, nga agjerimi prodhohet dhe një vitamin, ose emërtohet si vitamina B17, amigdalin lajtrili. Amigdalin lajtrili është ose konsiderohet si vitamina B17, e cila deri më sot nuk është përfolur. Amigdalin lajtrili mund të themi se ka një efekt shumë të rëndësishëm të funksionet zimogjenike të pankreasit ose të pankreasit egzokrin. Do me thënë egzokrine është përsa i përket funksionit jashtëm, pra nuk derdhen direkt në gjakt, por kanë disa duktuse që më pas dërgojnë në funksionin e tyre ose disa vezikula. Dhe kryesisht amigdalin, lajtrili, ndryshe emërtohet me emrin vitamina B17. Vitamina B17 është ajo që nuk e çon personin në Parkinson, sepse Parkinsoni ka një lidhje të drejtë për drejtë jo me çrregullimin fillimisht të dërgimit të dopaminës te substanca nigra ose te pjesa e lëndës gri tek bërthamat e trurit, por fillimisht fillesën e saj kryesore e ka tek mori i zorrës së hollë, pikërisht në regionin e vileve dhe të mikrovileve. Kryesisht dhe përsa i përket mos absorbimit të duhur të vitaminës B17, amigdalin lajtrilit. Do thoni ju që ku gjendet vitamina B17? Vitamina B17 ndodhet tek bërthama e kajsis dhe tek bërthama e pjeshkës. Në këtë region, krahas niveleve të larta të kaliumit, që niveli kaliumit për çdo person është 5 gram, dhe niveli kaliumit fatkeqësisht nuk merret dot në kohët e sotme, sepse sot krahas keq ushqyerjes që bëjnë personat, nivelin e kaliumin e kanë shumë të ulët në trupin e tyre. Dhe nëse ne nuk kemi kalium të mjaftueshëm, atëherë dhe sistemi angiotenzin, aldosteron si dhe renin do të jetë pamjaftueshëm. Dhe në këtë rast do të ulet presioni i gjakut. Çfarë do të thotë ulja e presionit të gjakut? Ulja e presionit të gjakut do të thotë që në trupin ton sekretohet ose prodhohet një enzim proteolitike ose një enzim e cila quhet renin. Renina prodhohet nga veshkat, më pas kryesisht del në qarkullimin e gjakut duke prerë kryesisht pjesën e aminoacideve leucin-leucin të angiotensinogjenit, ku më pas është një proces i gjatë dhe rritet presioni i gjakut. Dhe duke u rritur presioni i gjakut nëpërmjet një procesi të shumtë ku angiotensinogjeni, i cila është një hormon ose një protein nga mëlçia, pritet në angiotensin dhe receptorët e angiotensinës konvertuese e shndrojnë këtë në angiotensin numër 2, duke qenë se është një proces shumë i gjatë biokimik. Pjesa e zemrës ose e ventrikulit apo të barkushës së majt lodhet aq shumë saqë manifestohet, mund ta themi ne, me një hipertrofi kardiake vetëm nga mungesa e kaliumit. Nga mungesa e kaliumit të pamjaftueshëm ose nga pamjaftueshmëria e kaliumit që merret me anë të ushqimeve. Dhe shumë persona thonë që un marr vitamin D, un marr vitamin C, un mund të marr magnezium, un marr bioflavonoid, por nëse ky region që unë e përmenda pak më parë është i dëmtuar, përthithja ose absorbimi lëndë biologjike nuk ka se si mund të bëhet. Pra, është si mund të themi, pra bëhet një proces i kot, nuk kusë ndihmohet, madje në qofë se dhe osteoporoze, miqtë dashur, na është mërzitur goja ose me të vërtet osteoporoza, kolesteroli lartë. Kolesteroli i lartë nuk është pasoja ose nuk është
Madi nuk është shkaktari kryesor që bën plakën ose bën arterozën, ose atë mbylljen e regionit endovaskular. Arterioskleroza nuk shkaktohet nga kolesteroli i lartë. Është sikur të themi që akumulimet biologjike të arteriosklerozës janë 1000. Dhe ndër këto 1000 lëndë të ndryshme, kolesteroli aty zëret 0.0.01%. Faktori më kryesor i cili ka një efekt arterogenik është TMA-ja, e cila është trimetilamino. Trimetilamino kryesisht provohet nga dëmtimi dy aminoacideve përkatëse, prolina dhe serina, të cilat të dëmtohen me anë të keq ushqyerjes. Dhe më pas formohet kjo lënda biologjike e ndotur ose kjo lënda toksike, ku shkon në mëlçi aty më pas dhe konvertohet në një ose me anë të enzimave të monoaminooksidazës, ku konvertohet në trimetilaminooksid dhe del në gjak dhe obturon paretin, duke qenë se shkakton dhe dëmtime në arterien koronare të majtë ose në degët kolaterale të arteries koronare të majtë, ose në arterien koronare ascendente ose ngjitse, ose në arterien e lakuar circumflexa koronare sinistra, duke bën zemrën që të pompoj gjak me një vështirësi më të lartë vetëm nga kesh ushqyera. Pra, çdo problem nis sepse ne nuk dim të ushqemi. Mënyra e menaxhimit të ushqyerjes son është i gabuar. Dhe në këtë rast ishim duke për folur për pjesën e rëndësishme të membranës qelizore ose të epitelit, mund ta themi ne bazal, ndërsa regioni kryesisht epiteli, mund ta themi ne apikal. Dhe epiteli ose membrana bazale është në pjesën e postme, ku lëndët ushqimore ose lëndët biologjike derdhen direkt në gjak. Atëherë jo sinor jo sumi dhe funksioni lizozimës ku fillon që të bëj procesin e autofagis, pra hambetje qelizore të cilat janë akumuluar në qeliz dhe kjo stimulohet pas një procesi 14-16 orë. Atëherë këtu jemi të eritrocitet. Kryesisht eritrocitet janë rrazat e kuqe të gjakut dhe ato nuk kanë bërtham. Kryesisht eritrocitet kanë një funksion aq të lartë sa që brënda tyre përmbajnë hemoglobinën, e cila hemoglobina është një protein ose një protein e cila përbëhet nga 4 vargje polipeptidike. Dhe hemoglobina ka të bëj, mund të themi, me transportin e oksigenit, pra dërgon në indet e tjera oksigen me anë të karbon anhidrazës ose duke qenë se lë karbon dioksidin dhe merë më pas pjesën e ose lë merë më pas funksionin e karbon anhidrazës ku lë pjesën e oksigenit. Ndërsa në foton përkatëse, ne do të flasim pak për pjesën e lakrës së bardhë, ku do të ndalem pak tek lakra e bardhë. Ne kemi dëgjuar për, mund të themi, edhe për resveratrolin, për komponimet polifenolit, por lakra e bardhë në veten e saj ka dhe pjesën e, ose mund të themi, vitaminën B17, amigdalin, lajtrilin. Amigdalin, lajtrili, krahas bërthamave të kajsive dhe të pjeshkës, ndodhet edhe në pjesën e lakrës, ku madje lakra përmban dhe nivele shumë të larta të antioksidantëve. Madje lëngu i lakrës së bardhë përdoret dhe në trajtimet e infeksioneve vaginale, por ashtu siç duhet, në doza përkatëse, me një regjim ushqimor përkatës. Jo, un kam një infeksion dhe un përdor këtë gjë sepse mua do të bëj mirë. Absolutisht kjo gjë nuk është kështu. Dhe shumica e njerëzve në këtë mënyrë e bëjnë. Pra krahas vitaminës 17 ose B17 ndodhen dhe pjesa antioksidantëve. Kemi gingerin ose kemi kurkuminën. Kurkumina përmban një nivel shumë të lartë antioksidantëve, ku e bën gjakun ose presionin e gjakut më të hollë. Dhe madje luan një rol shumë të rëndësishëm në prodhimin e vitaminës K dhe në prodhimin e vitaminës B. Vitamina K, e cila ka të bëjë me mpiksin e gjakut, ku balancon funksionet ndryshme të inërës, indeksin e përgjithshëm të protrombinës, e cila prodhohet apo sekretohet nga hepari ose nga hepatocitet, për të kontrolluar atë endotelin, nëse gjaku atë është i trash apo është i hollë. Kemi çajin e jeshil, i cili është një ndër elementet më efikas të pasura me antioksidant dhe me resveratrol, por kryesisht dhe me nivelet larta të vitaminës A ose të vitaminës retinol. Resveratroli, i cili mban, mund ta themi, kurorën përsa i përket komponimeve të polifenolit, por dhe të vitaminave B. Kemi riboflavinat. Dhe në këtë rast, kjo resveratroli
në funksionet ndryshme gjatë zbërthimit të glukozës për të dhënë ATP, luajnë një rol shumë të rëndësishëm te disa nukleozide ose nukleotide jo të zakonshme të ADN-s. Do me thënë, merë pjesë në rindërtimin ose në bazën e prodhimit të nukleotideve apo të njësis më kryesore, funksionale dhe morfologike të ADN-s. ADN-ja ka mund të themin e 4 baza ose 2 baza të azotuara, mësa 4 baza të azotuara, 2 baza purinike dhe 2 baza pirimidine. Bazat purinike janë adenina, guanina dhe bazat pirimidine janë guanina si dhe citozina. Këto luajnë, ose mësa kanë funksionin kryesor, ndërtimin e proteinave, transkriptimin e proteinave, translacionin e proteinave, mund të themi kanë si për funksion kryesor, dyfishimin e vargut polinukleotid, ose më sakt bëjnë të mundur që ADN-ja, pra informacioni ynë, ose struktura jonë genetike, të prodhoj proteinat e nevojshme të trupit. Dhe resveratroli ka funksion shumë të rëndësishëm, sa që në funksionet e ndryshme të zbërthimit të glukozës, shërben dhe si një akceptor të hidrogenit, ose si një flavin mononukleotid, ose ndryshe si një adenin mononukleotid. Pra, ka një funksion sa që merë elektronet, por dhe mund të i lëjë elektronet. Procesi i cili ka të bëj, ose nëse në një molekul, ose në molekulën përkatëse, elektronet ose atomet të cilat ndodhen aty largohen, ky proces quhet procesi, mund të themi ne, procesi kryesisht procesi i oksidimit. Ndërsa në një rast, kur molekulës i shtohen atomet, do të thotë që është procesi reduktimit. Dhe resveratroli në këtë rast, çfarë roli ruan? Dhe kryesisht gjendet më së shumti tek shega, te lëngu i shegës, te kokrat e rushit, por jo tani. Rushi në kohën e sotme ose në këtë stin që ne jemi nuk është as pak i stinës dhe nuk ua këshilloj përdorimin e rushit në këtë stin. Sepse fatkeqësisht mund ta themi që ka kaluar nëpër procese të ndryshme të mund ta themi të përpunimit, të sjelljes, dërgimit dhe fatkeqësisht nuk është në gjendjen e dur ose në kushtet e dura të përdorimit. Por kemi të bëjmë edhe me boronicat. Boronicat janë tmerrsisht, mund ta themi të shëndetshme për sa i përket funksionit, mund ta themi inotropik apo kronotropik. Inotropina pozitive dhe kronotropina mund ta themi ne negative, sistolos kontraktimit dhe diastolos relaksimit të mureve të zemrës. Dhe një faktor tjetër më të rëndësishëm, ku ne e përmendim dhe më parë, është Tarakasum of Initialis, ku madje tani po e përmendim. Dhe nuk janë lulet e radhiqes, por është kërcelli i luleve të radhiqes, saqë këto përmbajnë këto nukleotidet e jozakonshme të ADN-s. Cilat janë këto? Është 6-metil-aminoadeniliku, është guanilik ose dimetil-guaniliku si dhe timinotribotidiku. Këto janë 3 ose mund ta themi 3 nukleotide jo të zakonshme të ADN-s. Dhe këto marrin pjesë në procesin e replikacioneve ose dyfishimit të vargut të ADN-s, kryesisht me anë të endonukleazave, egzonukleazave dhe të proceseve të ndryshme të ndërtimit të RNA-s mesazhere kur shkon në ribozom për të konvertuar ose mund ta themi në për të kopjuar, sepse është fillimisht procesi përkthimi që është transkriptimi dhe procesi kryesisht ose i përkthimi që është translacioni që ndërtohet proteina. Dhe fillimisht kjo bëhet në bërthamë në nukleus dhe më pas në citoplazm. Atër, në më para kësaj, përsa i përket përdorimit të Tarakasum of Initialis apo të luleve të radhiqes, kjo mund përdoret në ata persona të cilet jo vetëm që agjërimin janë duke mbajtur, por dhe të personat të cilet janë me indeks të lartë të glicemis. Nuk duhet të kemi një mendje të tillë, ose në mendjen tonë nuk duhet të vejë një mendim i tillë që nëse unë do agjëroj do trajtohem. Duhet bëjmë kujdes për 11 muajt, ose për 11 muajt të cilet kaluan. Pra ne gati për agjërimin duhet të bëhemi jo në muajin e fundit, por duhet bëhemi gati 11 muajt e para, ose 11 deri në 10 muajt e përpara, ose të para prak, për të bërë gati për këtë gjë. Sepse të gjitha funksionet e sistemit, ose sistemeve imunofiziologike, nuk janë gati për ta përballuar këtë zbërthim, ose këtë ullje të funksioneve qelizore. Duke qënë se personi mund të pësoj një hipotension ortostatik, një gjendje lipotomie, ose lipotemie, ku mund të bjerit fikët, ku mund të ketë një djersitje, mund të themi, gjendje sufebrile, ose dhe një infekcion autoimunitar, sepse trupi i tij nuk është ambientuar as pak në me këtë proces
të ri mund ta themi ne, të autofagis, ose të autofagis rigjeneruese gjelizore. Sepse autofagia ekziston, por kjo është një autofagi e bërë në mënyrë mund ta themi ne më të shëndetshme. Pra, duhet të kemi kujdes, shumë kujdes, me qenë se muaj Ramazanit ka trokitur. Dhe duke menduar se ne do të gjejmë shëndet, ose do të trajtohemi, nga shumë sëmundjet ndryshme, ne sëmuremi. Të lutem kujdes, miqtë dashur, dhe bëni sa më shumë kujdes me hapjen e produkteve ushqimore të ndryshme. Pra, jo ushqimet larta, me nivele të karbonhidrateve, ku të shkaktoj, mund të athimin edhe çrregullime të balancës apo të indeksit të glicemis, në qoftë se ulet dhe ngrihet, enzimat proteolitike, prokarboksipeptidazat, aty dëmtohen, dhe funksioni lizozomeve, kryesisht i katalazave, nukleazave, peroksidazave, dëmtohet, dhe nuk mund të përdoret dot as neoglukogeneza, ose më saktë as depot e glukozës në mëlçi, dhe më pas, kështu nuk përdoren dot më as ketonet, ose përdoren ketonet e ndotura. Pra, duhet kemi shumë kujdes në muajin e agjërimit. Miqtë të dashur, folëm pak dhe për këtë muaj të rëndësishëm, ose për këtë muaj që ka vlerë shumë të rëndësishëm në shëndetin tonë, por me hapa të duhur, me informacion të duhur, dhe me një informacion ku të cilit, me të vërtet duhet kushtuar rëndësi dhe duhet shpërndar pothuajse me gjithë miqtë. Nga unë Luciano Bardhi dhe nga televizioni në TV-s, u themi muaj të mbar, u themi një muaj me shëndet, me begati dhe me lumturi. Miru pafshim dhe miru takofshim në puntatat e arshme të emisionit Box Shëndetit.